frumos! Rânvan! Că da, dur și știi să iasă, dar dur. Ah, ok. Op, tap, tap, kape, bashko, bashko. Vazhdo një tashti, vazhdo tash me hopi. Aha, ok. Që shi e që ashtu? 2, 3, 4. Jo për mas, veç ona. Shka të është ty, kapak, si të është ty, për mujt mi rëtullu. 3, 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 Që mund është dy durë në qafë. Që është ta minë ti... Jo ashtë, apo mund është edhe ashtë tëtë, po nëse ki mund është edhe një durë në qafë. Kjo është si pas preferences. Një, dy, tre, te. Je ka e përzin hopa. Dë, tre, lumi është ka e përzin... Kader, një, dë, tre, te. Shumë shpejt o të mi bo lumi hapa. Sko Livje, ma. Parë se unë jam su me valzu. Qërë, adhë, qërë. Edi. Shkojnë, po, katastrofë po deli. Po jo, po, qërë, adhë, që so shpejt me mqukë? Ekip mësune, një, dë, tre, një, dë,